The future is smiling at us. We are a strong team. We rely on each other until infinity. We are young. Fëmijët luajnë me gëzim në fushat e lullzuara të dashurisë. Ata shkëmbejnë puthje dhe përkëdhelje pa asnjë shpërblim tjetër përveç një buzëqeshjeje të thjeshtë. Nënat e tyre do t'i presin në mbrëmje me krahët hapur, ndërsa baballarët e kënaqur reflektojnë se ardhmja e botës mund të jetë vetëm e ndritshme, sepse ata i kanë mësuar fëmijët e tyre se duhet të jetohet për të dashur, jo për të torturuar të tjerët ose veten. Fëmijët këndojnë dhe zemrat e nënave dhe baballarëve kërcejnë nga gëzimi. Nuk shoh më dhimbje, as mundim, vuajtje apo pikëllim. Ka vetëm paqe, dashuri dhe vullnet të mirë të qëndrueshëm. Unë jam gjallë dhe mirë, duke menduar pozitivisht, prandaj, tani për tani, jam i lumtur. Dhe kështu, nuk ka nevojë të shpresosh për një jetë të përtejme ose një parajsë. Parajsa duhet të jetë këtu dhe tani, pavarësisht gjithçkaje. Më pëlqen mënyra se si ecën, mënyra se si buzëqesh dhe mënyra se si mbetesh kaq i pakapshëm dhe i paarritshëm. Ndonjëherë gjatë netëve pa gjumë, vetëm mendimi për ty më lë të bie në gjumë, duke ndëruar si një fëmijë i lumtur, edhe pse ndoshta nuk kam qenë kur vërtet një. Megjithatë, fal teje, mund të bëhem paprit mas një. Lam të mirë, vajza ime, të dua më shumë se vetë jetën. Kjo është britma që më del nga fyti tani që koha më ka çuar përtej moshës së mesme. Kam bërë kaq shumë gabime dhe nuk kam dëshirë t'i rregulloj gjërat. Jam e kënaqur kështu siç jam, me melankolinë që më mbush shpirtin gjithmonë, njësoj si të dorëzuarit e mallkuar. Ti je dhe gjithmonë do të jesh në mendimet e mia, pavarësisht nëse e do apo jo. Koha nuk mund t'i fshijë emocionet e mia, të paktën, jo këto të pavdekshme. Lam të mirë, vajza ime. Nëse do të kisha mundur të zgjidhja të lindja në Ukrainë, do të kisha pritur derisa të mbaronte lufta, në mënyrë që të mos vdisja në foshnjëri. Por ndoshta, edhe ai ushtar rus që hodhi bombën mbi familjen time, nëse do të kishte mundur të zgjidhte të mos luftonte, nuk do të më kishte vrarë.